këtë edicion do të ndiqni. Nis mbledhja në nënshkrimeve për ndryshimin e kodit penal. Rruga Naum Veçil Harxhi mbi 1 vit e gjysmë pa ndriçim publik. Lagja Xhekaj në Cermian pa rrugë e ndriçim. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Instituti i Kosovës për Drejtësi ka ndërmarrë një nismë legjislative shtetare për ndryshimin dhe plotësimin e kodit penal të Republikës së Kosovës. Nisma është ndërtuar mbi 2 objektiva kryesore, ndërsa fusha e parë e ndërhyrjes lidhet me mosbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Instituti i Kosovës për Drejtësi ka nisur të enjtën zyrtarisht fushatën për mbledhjen e nënshkrimeve në kuadër të një nisme legjislative qytetare, përmes së cilët synohet ndryshimi dhe plotësimi i kodit penal të Republikës së Kosovës. Hulumtuesi i lartë i KD-s Naimi Akaj tha se paraja publike është e qytetarëve dhe si rrjedhoi u takon atyre dhe jo interesave partijake ose elektorale. Këto veprime me të drejtë ngrisin dyshime dhe debat publik nëse buxheti i shtetit po përdoret për politika sociale apo për përfitim elektoral. Demokracia nuk duhet me lënë hapësirë për me dyshu. Paraja publike është e qytetarëve. Ajo duhet me u përdorur për interes publik dhe jo për interesa partijake apo elektorale. Pikërisht për këtë arsye propozojmë që përdorimi i paras apo për paras publike për përfitim elektoral gjatë fatës zgjedhore apo para zgjedhore të sanksionohet si vepër penale. Hulumtuesi Akaj gjithashtu tha se përmes kësaj nisme propozojmë 2 ndryshime konkrete. Së pari propozojmë që mosbatimi i qëllimshëm i vendimeve të gjykatës kushtetuese të parashikohet shprehjesisht si vepër penale, dhe së dyti propozojmë që përdorimi i paras publike me qëllim përfitim elektoral gjatë periudhave zgjedhore dhe para zgjedhore të parashikohet si vepër penale. Duke rikujtuar se qytetarët meritojnë politika sociale dhe mbështetje nga shteti, ai pohoi se këto 2 propozime kanë një qëllim të përbashkët. Këto 2 propozime kanë një qëllim të përbashkët: forcimin e llogaridhënies dhe mbrojtjen e rendit kushtetues dhe rritjen e besimit të qytetarëve në institucionet e Republikës së Kosovës. Aktiviteti i sotëm është mbajtur në sheshin Nën Tereza në kryeqytet, por i njëjti do të vazhdojë edhe në qytete tjera. Ka kaluar më shumë se 1 vit e gjysmë që kur në rrugën Naum Veçil Harxhi në Gjakov mungon ndriçimi publik. Komuniteti i kësaj zone kanë shprehur shqetësimin e tyre për situatën, duke kërkuar nga institucionet sanim urgjent. Më shumë se 1 vit e gjysmë pas largimit të shtyllave elektrike, banorët e lagjes Naum Veçil Harxhi në Gjakov thonë se rruga vazhdon të jetë në errësirë. Sipas tyre, shtyllat u hoqën për kalimin e rrjetit elektrik në tokë. Edhe pse kabllot janë vendosur në tokë, ndriçimi publik nuk është rikthyer, duke lënë rrugën pa drita gjatë natës. Përballë kësaj situate, banorët thonë se janë detyruar të gjejnë zgjidhje vet. Ata kanë vendosur drita të vogla në dyert e shtëpive për të ndriçuar sadopak rrugën. Përveç mungesës së ndriçimit, shqetësim mbetet edhe prania disa trafove elektrike, që sipas banorëve, ato paraqesin rrezik për fëmijët, të cilët luajnë çdo ditë pranë tyre. Banorët shpresojnë që kjo çështje të mos vazhdojë të mbetet në harresë dhe institucionet përgjegjëse të ndërhyjnë për ta rikthyer sigurinë në lagje. Mbetemi tek një tjetër problematik komunitare. Problemet infrastrukturore në lagjen Xhekaj në fshatin Cermian po vazhdojnë të jenë të pranishme edhe sot, edhe pse disa herë banorët kanë shprehur shqetësimin e tyre për këtë situatë. Banorët e lagjes Xhekaj në fshatin Cermian të Gjakovës vazhdojnë të përballen me mungesën e infrastrukturës bazë, pavarësisht ankesave të vazhdueshme drejtuar institucioneve përgjegjëse. Rruga dëmtuar, e mbushur me gropa, pluhur gjatë ditëve të thata dhe baltë sa herë ka rreshje, po u avërtirson jetesën banorëve. Banorët thonë se ndonse rrugët në pjesët tjera të fshatit janë rregulluar, lagja atyre ka mbetur ende pa ndërhyrje. Ata theksojnë se kjo rrugë ka rëndësi të veçantë, pasi lidh lagjen me pjesën tjetër të fshatit, duke bërë edhe më të nevojshëm rregullimin e saj.
por problemet nuk përfundojnë me kaq. Banorët përballen edhe me mungesën e ndriçimit, çka bën edhe më të vështirë lëvizjen dhe rrit shqetësimet për sigurinë gjatë orëve të mbrëmjes. Banorët brapa kamerave kërkojnë nga institucionet përgjegjëse që të ndërhyjnë sa më parë për asfaltimin e rrugës dhe vendosin e ndriçimit publik në mënyrë që edhe kjo lagje të ketë kushte optimale jetese, ashtu si pjesët tjera të fshatit. Zgjedhja e këpucëve të dhura është një ndër vendimet më të rëndësishme për shëndetin e gjithë secilit, pasi këmbët mbajnë gjithë peshën e trupit dhe ndikojnë direkt në qëndrimin dhe mirëqenjen e njeriut. Fizioterapeuti Agon Bytyqi, duke folur për këtë kujdes në zgjedhje, vuri theksin edhe tek problemet që mund të vijnë nëse nuk bëjnë zgjedhje të dhura. Këpucët në të shumtën e rasteve zgjedhen për pamjen apo rehatin, por ato mund të ndikojnë drejt për drejt në mënyrën se si ecim dhe në shëndetin e trupit. Zgjedhja e gabuar mund të sjellë probleme që nga shputat e deri te shtylla kurrizore. Këmbë është baza, domethënë, e trupit. Nëse bëjmë një zgjedhje të gabuar të këpucës ose atletëve, atëherë kemi më pas probleme me shput, rrjedhimisht me gjunjë, ije dhe me boshtin kurrizor. Në praktikë shohim shpesh që dëmtohet, domethënë kemi probleme me fascitin plantar, dhimbje në pjesën e tendinës së akilit, atëherë shkon dhimbje në gjuhë, formohet një farë metatarsalgjia quhet, është dhimbje e shputës. Atëherë kemi probleme edhe me hallux valgus, që është një farë deformimi të pjesa e nyjes së gishtit. Një problematike vazhdueshme për gratë mbeten këpucët me taka të larta, përdorimi të cilave mund të sjellë pasoja. Nuk është pozitë normale e komës, edhe kanë problem si specifik të gratë është që kanë dhimbje në pjesën e përparme të shputës, domethënë lart, atëherë kanë probleme edhe me gjunjë, shpinë, humbet harku i shpinës edhe kështu. Fizioterapeuti Bytyqi rekomandon që në momentin që zgjedhin këpucët, mos të fokusohen vetëm te numri i këmbës, por rëndësitë i kushtojnë edhe mënyrën se si tembra mbështetet në këpucë dhe hapësira para gishterinë duhet të jetë rreth 1 centimetër. Përmes ushtrimeve të ndryshme dhe eksperimenteve kolektive me role, kanë filluar sesionet e të rinjeve që mbahen në kuadër të programit të artit në komunitet në Gjakov. Diona Kusari thotë se përmes këtyre aktiviteteve po synohet forcimi i përfshirjes sociale, kohezionit ndërkomunitar dhe demokracisë pjesëmarrëse në Kosovë. Arti në komunitet ka nisur me mbajtjen e sesioneve me persona që kanë zgjedhur të jenë pjesë e këtij programi. Mbrëm është zhvilluar sesioni i dytë me temën besimi dhe lidhjet, me facilitimin e Amalia Koleka dhe Diona Kusari, ku pjesëmarrësit patën mundësi të diskutojnë dhe të ndajnë përvoja rreth rëndësisë së marrëdhënieve dhe komunikimit mes njerëzve. Dje kemi marrë sesionin e dytë të programit të artit në komunitet. Tema ka qenë besimi dhe lidhjet. E kemi një grup dinamik prej 10 pjesëmarrësh që kemi trajtuar temën e besimit në mënyrës që krijojmë lidhje, a kemi besim, a kemi mos besim, çka është mirë besimi në kontekstin tonë, në kulturën tonë, të u lidh shumë a shumë me vlerat edhe traditat që janë lokale, edhe të mundu me reflektu kritikisht mbi to në grup. Gjatë këtij sesioni u mbajtën 4 aktivitete. Dje kemi bërë 4 aktivitete, kemi filluar me ndërtimin e besimit dhe me shprehjen e të fshetave tona, më pas kemi vazhdu me eksplorimin e thënieve popullore, si për shembull kali i rënd çon shumë pluhur, apo guri i rënd në vend të vet, e të tjera e të tjera. Pastaj kemi vazhdu me një ushtrim ku kemi luajt role të ndryshme në situata ndryshme sociale, që janë shumë të shpeshta për ne, për shembull kur vinë me marr nusen, çfarë diskutime bëhen, dhe kemi përfunduar duke bë një skulpturë të besimit ku kemi lidh me fije veten edhe objekte përreth nesh, edhe në fund i kemi preh të gjitha. Kanë mbetur edhe 4 sesione deri në fund. Sesioni i radhës mbahet javën tjetër me temën kujtesa dhe bindja dhe regjistrimet vazhdojnë të jenë të hapura për të gjithë ata që duan ta përjetojnë nga afër këto aktivitete. Zgjedhjet e qytetarëve për pushimet verore shumë shpesh ndikohen nga buxheti, koha në dispozicion dhe dëshira për relaks apo eksplorim. Tashmë kur sezoni turistik veror është në vlugun më të madh, qytetarët janë në kërkim të aranxhmaneve më të favorshme për pushime verore.
Me ardhjen e sezonit veror, qytetarët kanë nisur të bëjnë plane për pushime. Disa zgjedhin Bregdetin shqiptare, të tjerë destinacione jashtë vendit, ndërsa ka edhe nga ata që preferojnë të pushojnë në Kosovë. Disa nga qytetarët e Gjakovës kanë treguar se ku i kalojnë pushimet verore. Velepoj kemi qenë, ka qenë mirë, koha na ka marrë mirë, temperaturat e mira, uji mirë, ushqimi fenomenal, nuk ka qenë shtrejt, sikur edhe si vjet ka qenë një lloj, jemi të kënaqur, preferojnë gjithmonë që aty më shku në Velepoj. Papçtu më afër në Bregdetin shqiptar, Shëngjin. Zakonisht unë jetoj në Gërbet në Belgjik, gjatë pushimeve kem qef shumë marrë në lindje në Gjakov, kem qef gjithë se njëhe mirë dhe fëmija kanë qef, po 2 javë rrim në Gjakov, ka javë shkojmë në Shqipni, ka javë shkojmë edhe në Turqi, që shëndrojmë, po ma mirë njëhem në lindje. Ndërsa agjensioni turistik Gjoshi Travel ka zbuluar cilat janë destinacionet më të kërkuara nga pushuesit këtë verë. Destinacionet më të frekuentuara vazhdojnë të jenë Antalya, në Turqia, Greqia, por palanana është edhe Shqipërinë, që është për periudha të shkurta, për vikende, është ajo që na vjen në mendje herën e parë, por cilat kemi edhe oferta all inclusive edhe për Shqipëri, cilat janë në për Durrës, Vlorë, Saran dhe vende tjera të Shqipërisë. Në fund, zgjedhja e destinacionit mbetet një kombinim mes dëshirës për pushim, mundësive financiare dhe ofertave që ofrohen këtë sezon veror. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Para se të ndohemi të ndjekim edhe një titujt kryesor të këtij edicioni. Nis mbledhja në nënshkrimeve për ndryshimin e kodit penal. Rruga Naum Veçil Harxhi mbi 1 vit e gjysmë pa ndriçim publik. Lagja Xhekaj në Cermian pa rrugë e ndriçim. Këtu marrë fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe në rrjetet tona sociale. Mirupafshim.